streami ti tash ka rana të këqia, ka rana pozitive. Ti për shkak të moshës ke rrit vitin e lindjes. Vetëm vitin. Okay. Përmet qen pak më e vjetër. Më e vjetër se gjithmonë kam ditë se kem pas shumë filme, kam ditë domethënë që zakonisht nushtrimi unë më hy vetëm në moshën madhore, apo e mitër madhore. Po, të moshën 18. Po. Edhe unë me 83 e disha që s'ka shans me më pranu. Mm-hmm. Po, ideja ishte që gjithë që ishë unë kam e mitë në ushtri. Mm-hmm. Edhe datën mirë në regull, emrin bi emrin, viti lindjë dhe 71. Edhe pak, u bike dykon edhe 3-4 mujë realisht, e mi mush 16 vjetë, po unë i mush atë 18 vjetë. Si mbas... Paracitjes. Si mbas rënav, po. Dhe thonë ashtu, tamam. Po, në imë baze e po që ishe eri. Ne e ta një dyoth, aty. Edhe më tha autobuzi parë, tha, që kam shku për Prishtinë. Tha, ty tha keni me qunë ato. S'kisha që me bo, hypa në autobuzi. Edhe takoj Vjollcën, një shoqe, më i me thonë, tash një shoqe, pëse se kam pa vite, e që ka to vëstri. Mm-hmm. Rastësisht me vlad vetin, rastësisht mu më hypo në autobus, për më në këthi për shpe. I takoj edhe mu habet me to, në alen që ka të uftëri, nuk e jesa për shpe. Pra ty jetë me vlad në vetë edhe me vjollësën në polush. Te i stokët? Te i stokët kemi nejtë, po ka qenë, kemi shku te Sami i stokët edhe te Negji. Negjmi i stokët. Mm-hmm. Ata ishen në atë kohë e di që ka qenë Sami Stuku, ka qenë zavec komandanti. Në Polush, atje begi një periud, kam nejtë shumë. Më kara me nejtë. Po prapë se prapë u ktheva në Bajincë. Mm-hmm. Prapë u ktheva në Bajincë. Në Bajincë ke nejtë kush? Bajincë kam nejtë Oda Ramadanve. Mm-hmm. Ishtë prapë, të me thonë, në brigantin ishtë në 13, mu i Krasniqit. Po, edhe pse ishim atje për njësi speciale, të më thonë se ishim vendet, shpërndam njësia, me brigadën ishim një mdheqin, ti gravëtëzi, kam nëjtë të ta. Këtë qenë edhe në Nobri, të këtë pasaj? Po, kem qenë edhe në Nobri. Në Nobri kemi qenë, kur... Për më jej notë më mirë për i denë të ato fshatra, se unë që kam linë dhe ndej? I kam hezë ato fshatra, plot 7 muaj. Mm-hmm. Më thënë se unë për herë të parë, ndrenis ka qenë 24 djetori i 98-ës kur kam dalë. Në drenis, të më thënë. 24 djetori? Djetori, 98-ë. 98, po. 24 djetori. Edhe pse, kur i kam bërë regjistrimet... Pak para viti 3, pak para viti 3. Edhe pse kur i kam bërë regjistrimet pastaj një fletë transfere gjana në Prizren, se jemi transferu dikur një muj para shlirimit Kosovës në zonë pashtrigur, tërpes, klesh, divjak në të pjese. Po s'ka lidhe se ajo punë në kombën për shtype se e kam figuru me 13 janari 99. Mm-hmm. Aty e besoj që të kom një është diferencë. Dy javë, po afërsisht 3 javë. Dhe me thonë, po ajo nuk është në i gjaj madhe. Edhe kemi qenë në Likovës me një sitin special, kemi pas në shok të Lagosën, ka qenë Zeqa, Zeq Kicina i Plagosën atë ko, e Lepuri, me pseudonim emri nuk ja di, po, i njof me pseudonime. Me sa më kujtuat, Lepuri ka qenë... Një sitë speciale. Po, e di që është Halilaj i Tërdevcit. I Tërdevcit po, është, po emri në vërtet nuk ja di, po, shumë me keqardhje. Asu në emri s'po më kujtuat, po e di ka qenë edhe, luftor nuk shumë di, i madhë. Edhe atëherë di që bashkë me ushtrinë, dhe me thonë me një sitin special, kam qenë vetin i mdhita. Ke qenë të njëtin në njësit pastaj me burimin, me arsimin? Me... E, jo me burimin, ka qenë arsime. Arsimi, ok. Pa, me arsim Ramadanin. Rasim Kicina? Rasimi Ramitlia ka qenë. Ka qenë Florime, Florim Kicina, Arben Kicina, Agron Spahiua, mm-hmm, Ilir Qalapeku. Dhe më thonë, në atë njësit ku isha unë po, në Bajincë.
ka qenë edhe vllau i Florim Kiçines, Ramizi, i ndjerë që e vrajtë mas lufte në Glogovcë, në Drenas. Ramizi ka qenë një gjallë shumë mirë, ka qenë i ri. Zeka pas 17 vjetë dhaj. E vrajtë mas lufte. Kush ka qenë, ka pas edhe shumë po, ka qenë Fatmir Kiçina. Dhe më tonë, këta ishin e qyshim Laramanat edhe dzitë. Gjevën s'ke pos fat me takuan, se Gjeva është vranë 7 orë, është kështu me femin. Ja, se nuk e kom takuan, kam shku në 10 orë, 98. Po, ata e më vranë me 22 7 orë. 98, realisht, me shumë keqë që si kom takuan njerëzit që në vërtit, ja ka vlejt me i pa dhe me i taku, të pak të me i pa. Po, nuk e si kom takuan, prej njerëzve që për mu nuk janë kur të vdekon, që kam pas rast me i taku, është Rasim Kiçina, që ka qenë një komandant që ka prinë, më stenë veç të 200 metra para, pas të e shkëthyn, ka thënë e keni zonën e lirë muni me levisë. A i ka qenë.